Mirë se vini në kanalin ton, mos harroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzdiles për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Ju del gjumi pa pritur në orën 3 të natës, dëgjojeni këtë urgjent. Gjumi cilësor dhe i mjaftueshëm tani konsiderohet si një nga gurët themelor të mirëqenies. Megjithatë, gjërat nuk kanë qenë gjithmonë kështu. Shumë veta kanë përjetuar fenomenin e zgjimit në mes të natës, zakonisht rreth orës 3 të mëngjesit. Sado e çuditshme që mund të tingëllojë ky zgjim, nuk është domosdoshmërisht i rastësishëm. Shkenca tregon se përpasoj një mënyrë jetesës se si njerëzit kanë fjetur për mijëra vjet, e shpjegon qartë se mundet të ndikojë në mirëqenien tuaj. Siç e shpjegon Dr. Darren, lektor në Universitetin Kele, të flesh shtetore në natë është një zakon relativisht modern, jo rezultati një mekanizmi evolucionar. Për pjesën më të madhe të historisë njerëzore, gjumi ishte bifazik, ai ndahej në dy pjesë, gjumi i parë dhe i dytë. Çdo fazë zgjaste disa orë, me një periudhë zgjimi prej rreth 1 deri në 2 orësh midis tyre. Zakonisht rreth mesnatë, ky pushim nuk konsiderohej kohë e humbur. Njerëzit e përdornin për punë shtëpie, reflektim ose biseda shoqërore. Por, le të kthehemi në mënyrën tonë. Ndryshimi ndodhi pjesërisht kohët e fundit në 2 shekujt e fundit si rezultat i ndryshimeve shoqërore dhe teknologjike. Ekspozimi ndaj dritës e ndryshoi orën tonë të brendshme dhe trupi u bë më rezistent ndaj ndërprerjeve të gjumit dhe vonoi prodhimin e melatoninës, hormoni i cili sinjalizon fillimin e gjumit. Mirë po, ajo çfarë mbetet në thelb është se gjumi është tepër i rëndësishëm për shëndetin tonë, dhe në qoftë se ju ndodh të zgjoheni shumë herë gjatë orëve të natës, ju mund të vuani nga disa probleme shëndetësore. Nëse zgjimi në mes të natës është bërë normë, është e këshillueshme që të mos i injoroni atë, pasi mundet të shkaktojë telashe për trupin dhe mendjen tuaj. Ora organike kineze e organit, e zhvilluar nga mjekët tradicional kinez, thotë se ajo lëviz nëpër trupin tonë në mënyra dhe në periudha të ndryshme të ditës, dhe në qoftë se ekziston një bllokim i caktuar në ndonjë organ, kjo mund t'ju detyrojë të zgjoheni. Duke ditur edhe arsyet pse zgjoheni në mes të natës, atëherë mund të gjeni edhe zgjedhjet për një gjumë më të mirë, të cilat munden të variojnë nga relaksimi i mendjes, marrja e dur dhe rregullisht e ushqimit apo edhe lëshimi i zemërimit tuaj. Këtu ju do të mësoni të gjitha arsyet e mundshme pse zgjoheni në një kohë të caktuar. Problemet e gjumit midis orës 11 të darkës deri në orën 1 të mëngjesit kanë të bëjnë me çështjet e vetvlerësimit. Nëse dikush ka një problem me gjumin midis kësaj kohe, kjo mund të nënkuptojë që ju po gjykoni shumë veten ose të tjerët. Sipas bllokut të trupit të mjekësisë kineze, të zhgënjehesh nga një i dashur gjithashtu mundet të shkaktojë këtë fazë të zgjimit, duke ju bërë juve të paaftë për të fjetur. Të qenurit i ndërgjegjshëm ndonjëherë edhe të mos ndihesh i paragjykuar mund të ndihmojë situatën tuaj. Madje edhe leximi i librave ju ndihmon gjithashtu në nivelin tuaj të besimit. Fizikisht, të kesh probleme me gjumin gjatë kësaj kohe mund të nënkuptojë që fshikëza juaj e tëmthit po përpiqet t'ju tregojë të hani ushqime më pak yndyrore, si edhe një kohësisht të pini më pak duhan dhe kështu ju të zvogëloni edhe kafeinën. Në qoftë se ju bëni këtë gjëra, atëherë fshikëza juaj e tëmthit do të punojë në nivelin e saj optimal. Zgjimi midis orës 1 dhe 3 të mëngjesit. Kjo ndjenjë ka të bëjë me të qenurit fajtor dhe tërbim. Sipas orës së organit kinez, faji dhe tërbimi shoqërohen me këtë kohë. Zemërimi i cili mbetet nga argumenti i ndezur që ju keni patur kohët e fundit me partnerin ose në punë, mund t'ju zgjojë.
Lëshimi i zemërimit dhe ndryshimi i perspektivës tuaj për të kërkuar qartësi mund të ishte zgjidhja. Të zgjoheni mes orës 1 dhe 3 të mëngjesit do të thotë që mëlçia juaj po lufton. Duke ditur se sa e rëndësishme është kjo për jetën tuaj dhe për shëndetin e mëlçisë tuaj, problemet me zgjimin gjatë kësaj kohe duhet të adresohen sa më shpejt që të jetë e mundur. Kjo mund të nënkuptojë që mëlçia juaj po lufton me toksinat që ndodhen në trupin ton dhe zgjidhja e vetme është një dietë e përshtatshme me ushqime tepër të shëndetshme, si edhe të ulni konsumin e alkoolit. Zgjimi midis orës 3 të mëngjesit dhe 5 të mëngjesit lidhet me ndjenjën e hidhërimit dhe të trishtimit. Hidhërimi dhe trishtimi lidhen pikërisht me këtë kohë. Zgjimi gjatë kësaj kohe është sugjerues për gjëra negative të cilat kanë ndodhur në jetën tuaj, siç është humbja e një personi të dashur apo ndarja nga dikush. Biseda me anëtarët e familjes ose besimi në miq të afërt mund të bëjë shumë për mirëqenien tuaj emocionale dhe megjithëse mund të jetë e vështirë, gjetja e mënyrave për të vazhduar më tej është më së rëndësishme. Fizikisht kjo është kur mushkrit tona mbledhin më shumë oksigjen për ta transferuar atë në pjesë të tjera të trupit, për ta përgatitur atë për një ditë të re. Nëse ndodhë gjithashtu edhe largimi i toksinave, ju do ta gjeni veten duke u kollitur dhe duke u zgjuar në këtë kohë. Zgjedhja mund të jetë edhe të konsumoni ushqime të shëndetshme dhe të merrni frymë në ajër më të pastër. Zgjimi midis orës 5 dhe 7 të mëngjesit ju mund të ndjeni të mbërthyer në jetë. Ndjenja e të qenurit të mbërthyer nga mungesa e rritjes në jetën e një personi është gjithashtu një problem emocional kritik në qoftë se ju zgjoheni gjatë kësaj kohe. Një mënyrë e mirë për të zgjidhur këtë është që të keni një ritual në mëngjes i cili ju bën të lumtur dhe të nxitur siç është planifikimi i ditës në vijim, dëgjimi i muzikës motivuese ose meditimi i thjesht për të pastruar mendjen për ditën e ardhshme. Mund të keni gjithashtu probleme me zorrët tuaj të trash dhe nëse zgjoheni gjatë kësaj kohe, të kesh lëvizje të zorrëve është normale edhe për të ndihmuar me procesin, por gjithmonë është e rëndësishme që ju të pini ujë. Rreth 4 deri në 6 të zgjime janë normale gjatë natës, por nëse ju ndodh të zgjoheni gjithmonë në të njëjtën orë, ka disa arsye. Pozicioni i gabuar i gjumit. Simptoma të tilla si lodhja kronike, dhimbjet e kokës, urthi dhe dhimbja e qafës ose e shpinës mund të shkaktohen nga fjetja e papërshtatshme. Ju gjithashtu duhet i kushtoni vëmendje shtratit tuaj. Dysheku nuk duhet të jetë shumë i fortë, por as shumë i butë. Siguroni gjithashtu që jastëku të mbështet qafën dhe kokën tuaj. Rekomandohet që të flini në anë të majtë për gjumë të qetë. Zhurma mjedisore. Nëse jetoni në një qytet të madh, e dini se si është të ekspozoheni ndaj zhurmave të ndryshme ditën dhe natën. Alarmi i partnerit, radioja e një fqinji, autobusi që kalon aty pranë ose ndonjë kafshë shtëpiake janë pikërisht shkaktar të prishjes së cilësisë së gjumit. Sindroma e këmbëve të shqetësuara. Nëse zgjoheni me një dëshirë të fortë për të lëvizur këmbët, ndoshta keni sindromën e këmbëve të shqetësuara. Ky problem neurologjik mund të shkaktojë kruajtje ose ndjesi zvarritëse në këmbët tuaja. Ndonjëherë mund të ndjeni edhe dhimbje ose pulsuese në gjymtyrët tuaja të poshtme. Mirë po duhet të dini, informacionet në këtë video kanë për qëllim të plotësojnë dhe të mos zëvendësojnë këshillat e mjekut tuaj dhe nuk kanë për qëllim të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose efektet negative. Informacionet në këtë video mund të mos i përshtaten rrethanave tuaja shëndetësore, prandaj para përdorimit konsultohuni me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato.
Faleminderit që e patë videon ton. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.